Të ndëruar shikues, mirë se po takohemi në edicionin e rregullt të emisionit 21 drejt për drejt. Gjatë 30 minutave në vijim të programit ton, do t'ju njohim me zhvillimet dhe informacionet kryesore të ditës, ndërsa i ftuar në studio është kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliu, me të cilin do të flasim për bashkëpunimin tregtar në rajon. Ja e Kosovës ati fete Jahja Aga. Sonte do të takohet në Tiran me presidentin e Shqipëris Bujar Nishani. Nesër paradite do të takohet me delegacionet e tjera para takimit të presidentve të shteteve të rajonit që mbahat në Durrës. Delegacioni i Kosovës, i udhëhequr nga zëvendës kryeministrja Edita Tahiri, mori pjesë në takimin e radhës për zgjedhjet lokale të 3 nëntorit që u mbajt në Bruksel me ndërmjetësimin e OSBE-s. Në këtë takim u diskutua për rrjedhën e deritanishme si dhe rëndësinë që kanë këto zgjedhje. Zëvendës kryeministrja Edita Tahiri me këtë rast konfirmoi përkushtimin e qeverisë së Kosovës dhe të gjitha institucioneve të shtetit që zgjedhjet lokale të mbahen në një frymë demokratike dhe evropiane, duke respektuar ligjet e Kosovës. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka uruar kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama me rastin e fillimit të punës së kabinetit të ri qeveritar. Në telegramin e urimit ndër të tjera thuhet se qeveria e Shqipërisë në udhëheqjen e Edi Ramës do të realizojë në plotësi vizionin për Shqipërinë evropiane për të gjithë shqiptarët. Thaçi në urimin e tij drejtuar homologut shqiptar ka shprehur gatishmërinë dhe vullnetin që bashkëpunimi mes qeverisë së Kosovës dhe qeverisë së Shqipërisë të thellohet dhe të konsolidohet edhe më tej. Nëse keq përdorimi dhe keq qeverisja janë arsye për të privatizuar pasurinë e vendit, edhe qeveria e cila nuk po e qeveris mirë duhet të privatizohet. Kështu pohoi i kryetari i kuvendit Jakup Krasniqi pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit. Kryesia vendosi që seanca e radhës të jetë më 19 shtator, ku dhe do të jetë vazhdimi seancës me 3 pika të mbetura, edhe pse pika e pare mbetur për privatizimin e 75% të aksioneve të PTK-s sipas Krasniqit është e kontestueshme. Ndjekim deklaratën e kreut të kuvendit Jakup Krasniqi. Çështja e privatizimit të postës është bërë me arsitimin se po menaxhohet keq. Dhe ky menaxhim i keq i Postës së Ligumit të Kosovës po bëhet nga njerëz që i ka emëruar qeveria. Dhe nëse vërtet tash vetëm menaxhimi i keq është arsye për të shitni pasuri e vendit, atëherë nuk kemi menaxhim të mirë edhe në qeverisje. Prandaj kjo ka qenë ajo që une e kam thënë atë ditë, dhe nëse keqpërdorimi është arsye dhe keqeverisja është arsye për të privatizuar pasurinë e vendit, atëherë hajde dhe qeveria nuk po qeveris mirë të qesim në tender. Kjo ka qenë do thotë arsyeshmëria që e kam thënë une. Çështja për votimin e vendimit të qeverisë për shitjen në 75% të aksioneve të Postës së Ligumit të Kosovës. Ju dini që atë ditë seancën e kanë çuar një pjesë opozitës, opozita si ka pasur numrat dhe kjo është e diskutueshme. Është edhe fakti tjetër i diskutueshëm se realisht blerësi po t'i kishe paguar të holla si pas kontratës, kjo marveshje nuk do të vente në kuvend. Partneriteti për qeverisje të hapur është një iniciativë e re shumë palëshe në botë, në të cilën përfshihen qeverit, shoqëria civile dhe sektori i biznesit në funksion të promovimit të transparencës. Kosova synon të bëhet pjesë e partneritetit për qeverisje të hapur. Në këtë kuadër u mbajt një takim në të cilin morën pjesë qeveritarë dhe pjesëtarë të shoqërisë civile. Ministra e Integrimit Evropian Vlora Qitaku tha se përparimi në fushat e caktuara do të verifikohet nga ekspert ndërkombëtar dhe do të vlerësohet nëse rezultatet janë për antarësim në partneritetin për qeverisjet e hapur. Çështja e dytë që duhet adresuar është zhvillimi i një plani konkret të veprimit. Në planin e veprimit përshkruhen zotimet për veprime konkrete për qeverisjet e hapur. Zotimet janë të strukturuara rreth disa sfidave kyçe me të cilat përballen qeverit: përmirësimi i shërbimeve publike, rritja e integritetit publik, menaxhimi më efektiv i burimeve publike, krijimi i komuniteteve më të sigurta dhe rritja
e llogaridhënies së korporatave. Ndërsa ambasadori britanisë së madhe në Kosovë Ian Cliff vlersoi pozitivisht se si qeveria dhe në veçanti ministra e integrimit Vlora Qitaku kanë quar përpara procesin. I think it's very important to understand that the open government partnership. Mendoj që është shumë e rëndësishme ta kuptojmë që partneriteti për qeverisje të hapur, si një ortakri ndërmjet qeverisë dhe shoqërisë civile, nuk është një organizatë ndërqeveritare. Britania e Madhe, qeveria e saj dhe shoqëria qeveritare kryesojnë partneritetin për qeverisje të hapur. Shihet kuptimi i rëndësishëm nga ana e qytetarëve për ta luftuar korrupsionin, dhe kjo nuk është vetëm në interesin e Kosovës, por është me rëndësi edhe për integrimin e Kosovës në Bashkimin Evropian. Drejtori i programeve në Lëvizjen Fol, Fidan Kalaja, tha se shteti i Kosovës duhet të fillojë menjëherë hartimin e planit të veprimit për të qenë pjesë e partneritetit për qeverisje të hapur. Gjithashtu tek menaxhimi efektiv i burimit publike, të gjitha shtetet janë fokusuar sidomos në transparencën buxhetore, e cila është edhe kriter minimal për të bërë anëtare e OGP-s, në prokurimin publik, e cila konsiderohet njëra nga sfidat kryesore, sidomos në shtetet të cilat janë në tranzicion. Transparencën e të hyra buxhetore, pra në zotimet që merë qeveria për të ngritur transparencës, sidomos të dy institucioneve që janë kryesore në doganat dhe administratën tatimore, tatimet në pronë të jenë transparente dhe të qasme për gjithë qytetarët. Partneriteti për qeverisje të hapur është një iniciativë e re shumë palshe në të cilin përfshihen qeverit, shoqëria civile dhe sektori biznesit që synon veprime konkrete nga qeverit për të promovuar transparencën, fuqizimin e qytetarisë aktive, luftën kundër korrupsionit dhe shfrytëzimin e teknologjisë së re për të fuqizuar qeverisjen e mirë. Kjo iniciativë zyrtarisht ka filluar se funksionuari në vitin 2011. Gjykata themelore në Prishtinë nesër do të shpallak gjykimin në rastin Kleçka ndaj Fatmir Limaj dhe 9 akuzuarve të tjerë. Ish-komandanti i UÇK-s Fatmir Limaj dhe bashkëluftëtarët e tij akuzohen për krime lufte në qendrën e paraburgimit në Kleçkë. Avokatët e të akuzuarve janë të mbindur që verdikti i trupit gjykues do të jetë vetëm lirues. Vazhdoj me informacionet të tjera. Kuvendi i Kosovës vazhdon të jetë i kontroluar nga qeveria, pa mundur të ushtroj funksionin e ti të vërtet si monitoruesi punës së ekzekutivit. Kështu u tha në konferencen mbi 10 vjet parlamentarizëm në Kosovë e organizuar nga forumi 2015. Në një raport të Institutit Demokratik të Kosovës të paraqitur në konferencën e organizuar nga forumi 2015, u tha se kuvendi vazhdon të jetë ndikuar në masë të madhe nga qeveria dhe agenda e saj. Ndikimi qeverisë në punën e kuvendit në një demokraci normale do të mund të reflektonte për shkak se qeveria ka mbështetjen, i ka numrat dhe shumicën parlamentare në kuvend. Por në Kosovë disa gjëra po ndodhin ndryshe, sepse ka shumë raste kur edhe pse kuvendi ka votuar diçka që qeveria ka vlerësuar si jo të drejtë, më pas kjo e fundit kanë ndikuar tek deputetët që ata ta ndryshojnë qëndrimin. Shembulli i tillë ishte seancë 7 dhjetor 2011, në cilën kuvendi miratoi emocionin lidhur me masat e rrezikut për qytetin me Serbinë dhe vetëm një muaj më vonë, me kërkesë të grupit më të madh parlamentar, miratohet një kundërmocion për të njëjtën çështje. Me këtë konstatim u pajtuan përfaqësuesit e partive politike, të cilët thanë se kuvendi nuk mund ta ushtrojë autoritetin që duhet të ketë. Në rastet kur marr vendim ose e bë votime, cila domosdoshmërisht pozita ka dëshuruar me i çuderi në fund, ka pas një presion të jashtëzakonshëm, ngjesh to që tha zoti Aliti, mos bindjes së deputetëve të tyre, në fund përsëri bindjes tyre përkundër vullnetit, po vota është vot dhe është pak. Kjo është një presion. Deputet, kjo është e papranueshme. Është vërtetë në prapë përsëris që edhe LDK nuk menojnë gjithë njësoj dhe ka pas votime ndryshme nga grupi parlamentar. Por tani, me qenë se disa nga deputetet nuk votojnë si pas vendimeve në grupin parlamentar, zoti Beqiri nxerr jashtë dhe silenas me marrë pjesë në debat. Bën me dalë me lëshu seancën, përkash nesë bën me dalë me lëshu seancën. Jo, e për, sepse... Si? Jo, mi jam dalu debatin si në seancën e kaluar. Cilin debat? Po na ato që... Marë pjesë në debat. Jo, sigurisht... Atër do shte Ardiani mundet me... Sigurisht dhe zotë marëm pjesë në bisedë, sa ere që... Sa ere që mirën vendime që i bini, mos them edhe me dhunë, sepse është e ronë, me e thonë, në dy orë do të mishti seancë, të i thirë njerës telefon, të i bu presion, hajde se puna mungojnë edhe vetë me bukurum. Unë e thonë publike, shtas njerës kemi me bukurumin për vendimet këqia, e dëmshme dhe të arqojmë seancë, se kjo ishte shumë demokratik.
Çdo qeveri, sin këto, sin ato që vijnë, pjesa dërmuese e njerëzve senior në parti, kanë me shku në ekzekutiv. Edhe ata janë ata që janë zgjedhë në zgjedhje. Nëse këta dalin, kanë me hyni grumulli njerëzve në listë prej sportit që nuk janë zgjedhë. Nëse e shumëzoni ose e mbledhni, se e bëni matematikën e deputetëve të zgjedhur në Kuvend të Kosovës, kam ju dalë goxha problematike, sidomos te partit në pushtet, kush janë ata që janë zgjedhur në mes deputetëve të partive në pushtet. Por ndryshe mendon Visar Ymeri nga lëvizja vetëvendosja, i tha se deputetët kanë presion të madh edhe nga ndërkombëtarët. Pra duhet flasim për atë sepse ajo është prezente. Ta mohojmë sot, pra cilëmi sikur nuk ekziston kjo. Pra sikur çdo gjë që ndodh këtu është vetëm problemi jonë dhe vetëm faji jonë. Ndërkohë që e hapim derën kësaj trashëgimie sa që kërkohet, atë mendoj që edhe këtu më ngrohet një lloj sinqeriteti, madje lëvizin drejt një skizofrenie politike. Raporti i Institutit Demokratik të Kosovës konstaton se sidomos përbërja e kësaj legjislature është ndër më të dobtat në historinë e Kuvendit të Kosovës. Ndërsa, me rastin e ditës ndërkombëtare të demokracisë, Kuvendi i Kosovës ka hapur dyert për qytetarët dhe shoqërinë civile, ku organizatat të ndryshme kanë hapur ekspozita në bord të kuvendit. Megjithatë, në kuvend, përveç organizatorve, nuk u pa asnjë përfaqësues i zgjedhur i qytetarëve. Nënkryetari i Kuvendit të Kosovës nga lëvizja vetëvendosje, Glau Konjufca, tha se Kuvendi është duke bashkëpunuar mirë me shoqërinë civile. Sipas tij, së shpejti do të ketë një deklaratë të përbashkët mes Kuvendit dhe shoqërisë civile që do t'i paraqitet Kuvendit për t'u miratuar. Argumenti më i mirë se bashkëpunimi mes Kuvendit dhe shoqërisë civile në Kosovë është në rrugë të mbarë, është edhe aktiviteti që po zhvillohet sot. Sot në ditën e demokracisë, Kuvendi i ka hapur dyert e tij për shumë organizata të shoqërisë civile, për qytetarët në përgjithësi, si dhe për juve nxënësit e profesorët që keni qenë të interesuar të zhvilloni vizita. Kuvendi është shndruar në një hapësirë panairi të organizatave të shoqërisë civile. Ndërkaq, drejtoresha për demokratizim në OSB, Ellen Konkiewicz, lavdroi këtë veprim të ndërmarrë nga Kuvendi. Ajo tha se OSB-ja e ka mbështetur dhe do ta mbështesë demokracinë si në nivelin lokal, ashtu edhe në atë qendror. Do të çmoja dhe lëvdoja shumë këtë veprim të ndërmarrë nga Kuvendi i Kosovës, i cili ka mundësuar dhe ka hapur këtë panair kaq të rëndësishëm, ku bën pjesë shoqëria civile dhe që e forcon edhe me tej bashkëpunimin. OSB-ja për të gjithë këtë kohë ka mbështetur demokracinë si në nivelin lokal, edhe në atë qendror. Albert Krasniqi nga organizata Kipred tha se për një bashkëpunim më efektiv duhet të punojnë edhe organizatat dhe institucionet tona shtetërore, e jo vetëm një rapal. Nuk preshon vetëm mbi institucionet tona shtetërore, por ajo është përgjegjësi e secilit prej nesh, e veçanërisht e asaj që njihet si sektori tretë apo të organizatave të shoqërisë civile. Edhe bashkëpunimi i organizatave të shoqërisë civile me Kuvendin e Kosovës ka kaluar në përmjet dy fazat të bashkëpunimit. Në ditën e demokracisë, edhe qytetarët e vizituan Kuvendin e Kosovës dhe panairin e organizatave të ndryshme. Bëjmë pyetjen, a kemë demokraci të mjaftueshme? Unë mendoj se ajo nuk ka arritur në ende, po jemi në rrugë mbarë ka demokracia. Në punën e deputetëve nuk jam shumë i kënaqur, jam relativisht i kënaqur. Janë disa punë që duhet djenë ma efikase në Kuvendin e Kosovës. Ishte një pyetje nga nxënësit për përfaqësuesin zyrtar, kur ishim në sallë se çka a marrin dënime deputetet kur mungojnë nga seancat. Do thotë edhe fëmia kanë vërejtë se deputetet shpesher mungojnë në Kuvend, gjë që nuk kanë shpunë e mirë. Pastaj ja aprovon ato përmes ministrave apo deputetëve se si votojnë ata, edhe më pastaj i nxjerrin ato tek populli. Dita ndërkombëtare e demokracisë lidhet me deklaratën e përgjithshme për demokraci të Unionit ndërparlamentar, miratuar me 15 shtator të vitit 1997 në Kairo dhe me rezolutën për demokraci të miratuar 10 vjet më vonë me 13 dhjetor të vitit 2007 nga Asambleja e Përgjithshme e Organizatës së Kombeve të Bashkuara.
Policia e Kosovës ka njoftuar se një person nga fshati Tërstenik i komunës e Drenasit ka humbur jetën nga tensioni i lartë i rrymës jashtë shtëpisë së tij. Viktima është dërguar në shtëpinë e shëndetit pa shenja jetë. Trupi i pajetë është marrë nga mjekësia ligjore për obduksion. Mbi 67% e maturantëve kosovare kanë kaluar provimin e maturës në afatin e dytë, njofton Ministria e Arsimit të Kosovës. Sipas një komunikate të mashtit, provimit të maturës në afatin e gushtit janë nënshtruar 10.092 maturantë, prej të cilëve kanë kaluar 6.805. Komunikata më tej thot se në të dy afatet e mbajtjes së provimit të maturës gjatë këtij viti nga 33.623 nxënës që janë nënshtruar provimit kanë kaluar 30.336 apo 90.2%. I ftuar në studio është kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Safet Gërxhaliu, me cilin do të flasim për bashkëpunimin tregtar me vendet e rajonit. Zoti Gërxhaliu, mirë se erdhe në studion tonë. Mirë se gjej, hamle, për ftesën. Zoti Gërxhaliu, kohëve të fundit patëm disa luhatje të bashkëpunimit rajonal tregtar. Tash se fundi patëm blokadën javore me Maqedoni. Sa ka ndikuar kjo në ekonomitë e të dyja vendeve, kjo blokadë? Për aq kohë sa zgjati. Po, është vërtet që Ballkani përgjithësi kohëve të fundit është ballafaquar me disa vendime vërtet sa çarake, aq edhe tragjike. E them këtë të bazuar nga efektet negative ekonomike që lëshojnë, do thotë vendime të tilla. Nuk është kjo e fundit që është mes Maqedonisë dhe Kosovës, paraprakisht i kemi pasur disa tjera mes Greqisë dhe Shqipërisë, mes Shqipërisë dhe Greqisë, mes Maqedonisë dhe Greqisë dhe sidomos këto themi eksperimentet mes Kosovës dhe Shqipërisë, cilat vërtet e kanë dëmtu imazhin e Ballkanit, janë disa probleme cilat vërtet duhet të analizohen fare mirë dhe kjo analizë duhet të reflektojmë në rezultat që të mos përsëritet më. E them këtë bazuar në faktin se vetëm pasojat e fundit të bllokadës mes Kosovës dhe Maqedonisë janë reflektuar në të dy anët, do thotë e dy shteteve, por ajo që është më interesant është fakti që duhet të pranohet realiteti që një vend ndimi tillë për reciprocitet nga ana e Kosovës nuk ka qenë dëshirë dhe vullnet, ka qenë më tepër imponim dhe vërtet është dëshmuar se një gjë e tillë. Shumë ekspertë kanë komentuar një vendim të tillë qeveritar si ndoshta një hap të gutur ose nuk ka pas alternativa, mirëpo nga vetë fakti që Maqedonia në tregun kosovar ka të plasuar 320 milion euro madhra dhe Kosova vetëm 20 milion euro, atëherë me siguri e kufizon të menduarit për alternativa, sepse kërkush sot i krisur nuk mund të bëjë një eksperiment të rrezikshëm çfarë e ka bërë Maqedonia. Kishme qenë shumë e rrugës që populli maqedonës dhe Maqedonia në përgjithësi të mirët me probleme substanciale që ka me Greqinë dhe jo gjithmonë ta ketë partner ose të gjej partner në konflikte të ndryshme ekonomike e Kosovën dhe me siguri nga atyra kjo që do të mësohet pas që atyra kjo i takon të kaluarës është fakti se ku është lobimi dhe ku është forca lobuse e faktorit shqiptar në Maqedoni, i cili do thotë në këtë bllokadë vërtet është pritur më tepër se do të thotë ose do të reagojë, po jemi këtu ku jemi dhe besoj që ma në fund dialogu dhe një partneritet për mes komunikimit dhe efektit e veta, por duhet besoj që është koha që të analizon pasojat në disa dimenzione. Pasoja e farë është pa me dyshe aspekte ekonomik ku janë dëmtu nërmarsit dhe prodhus të dyja vendeve. Aspekti politik është mjaft shqetësu, sepse ju edhin që Kosova mu me Maqedoni dhe me Shqipëri ka më shumë të marveshje bilateralit të nënshkura dhe në qosë ato marveshje janë vetëm dekor institucional ose përsirtar kush vlera atyre. E treta është në qosë me ndot në këtë formë të shkohet me tutje në implementimin e CEFTA-s, atër a mos duke devalvuar vlerën e vetë CEFTA-s si CEFT, dhe mbi të gjitha duhet kuptohet një pasoj ose një aspekt negativ edhe më rrezikshëm. Është fakti që ne si Oda Ekonomike dhe si shtete tentojmë ta promovojmë Ballkanin perëndimor si atraktivitet për të investuar ose për të tërhequr vëmendje investorit tuaj, dhe në qoftë në Ballkan me tutje bëhet gara për do thotë vendje të barierave dhe përshpikje të barierave të tilla, vërtet është dinkurajuese për investorë të huaj, është demotivuese për ndërmarsi dhe me siguri do të ballafaqohet me indikator negativ që e karakterizon këtë pjesë, qoftë në shkallë të papunësisë, qoftë me korrupsion, qoftë me birokraci dhe mbi të gjitha me ekonomi të kriminalizuar. Patëm taksën rrugore që vendosi e para Maqedonia, pastaj kundër masën që erdhi nga Kosova për bllokimin e mallrave. A duhet të aplikohen këto politika të kundër masave në tregun rajonal?
Në rend parë, do thot sa i përket masës e tillë që duhet të paguat, ose që e vujti para pa la Maqedone për Kosovar që të paguajnë hyrje në Maqedoni, e tëra kjo në historinë të menduarit ekonomik i takon vitit 1785, ku për herë të parë është eliminu, do thot nga praktika, termi gjymrykë. Dhe do thot një formë e tillë nuk i bën deri as Kosovës as Maqedonisë dhe mbi të gjitha që është më shqetësuese që të dyja shtetet kanë plot gojën integrime ekonomike dhe antarësinë familjen evropiane dhe me gjymbryk dhe me do thot barriera të filla besoj që nuk i bëhet ndër procesi integruese dhe përmirësimit të imazhit të Ballkanit. Ka qenë një masë e cila sa është paradoksale, është vërtet e dëmshme, por mbi të gjitha është diçka që do të ndikojë edhe më tepër në raportet shqiptar dhe maqedon. Por duat besoj që nga e tëra kjo duhet mësojmë. E them këtë bazuar një fakt tjetër. Elizoja Friedmani për sa dite dhe thot që tragjedia me madhe një shteti që kalon nga kriza ose në krizë është që të mos mësoj nga kriza. Besoj që nga kjo krizë e fundit që të dyja palit i kanë djerë leksionet e veta dhe ato nuk do t'jen të përsiri të rantarën. Dhe më të mos praktikohen masa të këtila. Po. Sfitat e bashkëpunimit tregtar janë evidente edhe me tregun shqiptar, sidomos me eksportin e patates. Çfarë po ndodh në këtë segment? Ka diçka pozitive që mund të shihet? Po, më e thanë të drejtën, ndosha kam qenë një zë kritik i kësaj që jemi duke vujtur nga një patriotizm folklorik. Ju e dinë që Evropa me zvetë mos me ndosë si duhet atë shumë, për ekonomia është ajo që i ofron dhe i bashkon popujt, i eliminon kufit dhe i eliminon barierat. Për fatë kesh një model të tjilë, nuk kemi duke ndjekur ne në Balkan, me veçanti, kur kemi të bëjmë me raport ekonomike mes Kosovës dhe Shqipërisë. Jemi dy shtetet, një popull të ndarë dhe vërtet kjo çasi jo serioz dhe bashkëpunimit ekonomik nuk na bën derë, në veçanti nuk na bën serioz kashi i Bruxellit, cilin e kemi pretendim. Që ose analizon e viteve të funit, do thotë këmbimin tregtar, por kundër miliardave të investuar në infrastruktur, vërtet efektet kanë qenë shumë atë për të pritur asë që do të ketë pozitivitet, se sa të shfrytëzohet kjo infrastruktur vetëm për vikend turizm ose për sezon turistike, mi po nga pala e Shqipërisë ose nga ana e Shqipërisë janë rritë eksportet dhe sot i kemi në vitin 2012 kemi pas afër 90 milion importe nga Shqipëria, por eksport janë pothuajse ato që kanë qenë me një nan shumë vogël dhe tëra kjo na bënd kuptojnë që duhet... Atë që nuk ka nevojë tregu i Shqipërisë për importin nga Kosova? Jo, jemi dy tregje komplementare dhe me eliminimin e barierat të ndryshme vërtet mund të ndikojmë pozitivisht në të dyja anët. Në sezonin e verës është atraktiv produkti i Kosovës, ndërsa në sezonin e dimnit janë atraktive produktet e Shqipërisë. Mi po në këtë drejtim, si duket, është kriju një ngërcë, si duket që ka zëna filmi, ku në vitin 97, është kriju një do thot, mos besushmëri në partneritet mes Shqiptarë në Kosovë dhe në Shqipëri, por të njëjtën kohë po reflektohet në produktet made in Kosova. Për mua si kryetari i Odës ekonomike është qetësuese kur vijnë prodhues vendor, prodhues kosovar, dhe thonë para mendon nuk mund të deportojmë në tregun e Shqipërisë, ose nëse dëshirojmë të jemi prezente në tregun e Shqipërisë, duhet ta ndrojmë etiketën të mos jetë made in Kosova, po ta vëmë çfarë do etiketë tjetër përveç asaj made in Kosova. Vërtet është diçka qetësuese. Po, shqyqo, është interesant të thuhet se në aspektin politik kemi takimet shumëta, do thotë ju është një përgjithshmëri në vizita në Shqipëri, mi po si duket shumë atë për këto vizita e kanë karakterin fotografimit dhe të medjave se sa të substancës, ne si Odë ekonomike mendojmë se nuk është më rëndësi forma, po është substanca të zgjidhet dhe në këtë drejtim nuk ka gatishmëri. Sot biznesmen nga Shqipëria shumë alet bashkëpunojnë me çdo kënd tjetër përveç me Kosovar, por e njëjta është duke u vërejtur edhe në Shqipëri. Vet fakti që turistat më së shumti që vizitojnë Shqipërinë janë kosovarë dhe sot në Shqipëri gjen shumë pak kompani vendore ose prodhime vendore, është diçka që vërtet të jep të kuptosh se nuk relacionet janë shumë atëpër idilike ose të prira me emocione nacionale sesa me substancë ekonomike, por kjo nuk është gjithë, është koha kur duhet të debatohet, është koha kur duhet të ulemi dhe ta kemi vërtet një konkretizim të aktiviteteve në interes të dyja shteteve. Po çfarë tani me ndrimin e qeverisë në Shqipëri me ardhjen e kabinetit Rama, mund të pritet ndryshime pozitive në thellimin e bashkëpunimit tregtar? Po duan besoj që është koha kur do të t'ju e dini farmi që me Shqipërinë nuk kemi pyetje të hapura politike, na mbetet vetëm ekonomia, mi po për lutje për dashuri duan dy palë, për bashkëpunim ekonomik duan dy palë, mi po vërtet ajo çka ka ndodhur deri tash nuk na jep hapësirë për relaks dhe për satisfaksion. Unë dua besoj që fjalët e fundit të zotit Rama nuk janë vetëm një kampanjë politike ose vazhdimësi e kampanjës zgjedhore, dua besoj që paktën një pjesë zërmuese asaj që u thon tjetë edhe pragmatike ose zbatuar, përndryshe në këtë drejtim do të
kemi vërtet të hendikepuar, sepse në çështë ne nuk e krijojmë besim mes veti, hapim hapësirë edhe për grek, edhe për italian, edhe për serb. Dhe etj. Kjo do thotë nuk do të reflektohet pozitivisht në ambientin e të bëri biznes në Kosovën dhe Shqipëri. Nuk do të kemi hapje vende të reja në Kosovë, nuk do të kemi përmirësim të bilancës të pagesave, por të njëjtën kohë nuk do të kemi edhe promovim të vlerave të Kosovës përmes eksportit të produkteve made in Kosova. Dhe në çështë diçka tillë nuk mund të plasojmë në Shqipëri, atëherë çfarë do të jenë vështirësitë me të cilat do të ballafaqohet prodhuesi kosovar për të deportuar në tregun evropian, që për fat më lehtë po deporton sesa në Shqipëri. Ju si ekspert i ekonomisë, çfarë rekomandoni që barrierat e këtilla tregtare mes vendeve të rajonit të mos përsëriten më? Po, është vërtet që duhet në rënd parta kemi një kornizë, do thotë të qartë ose një vizion ekonomik të bashkëpunimit, duhet të themelohen të shquajtur pro komitete mes Kosovës dhe Shqipërisë, por në veçanti po kthehemi në një pikë që dua ta bëj themi për herë të parë tash palosi, sepse nuk është vetëm vendimi imi, por është edhe shumë ekspertëve që mendojnë aspektin futurologjik. Në çonse para 10 viteve do t'i thoni dikujt në Kosovën dhe Shqipëri se do ta kemi arterin e kombit ose rrugën e kombit, me siguri kishme qenë diçka satirike, mirë po sot është një realitet dhe po e shihin efektet. Ajo çka duhet të bëhet për veç eliminimit të këtyre barierave përmes dialogut dhe partneritetit, ju e dini që Shqipëria është pjesë e etapit që do të jetë, do thotë, gasjellësi që do ta lidhë Shqipërinë me Italinë, është koha që të apelohet në qeverinë e Shqipërisë ta përdorë këtë mundësi. Dhe në çonse e kemi një Llamansh, një kanal që ka 50 kilometra dhe është funksional, pse të mos kërkohet që të lidhet pika më ngushtë e Brindit e Otrantit me Shqipërinë, ta kemi një formë të tunelit, do thot i kombinuar me ur tunel dhe tek atëherë do thot Shqiptaria, po e them kushtimi Shqiptaria, qoftë Shqipëri, qoftë Maqedoni, qoftë Kosovë, qoftë Malzi, qoftë në Serbi, do të merr frymë, do të ketë një arteri tre e cila do të jetë arteri evropiane. Dikujt sot duket ndoshta satir, i duket utopike, mi po e them, për gjenerata të reja me një vedi të lartë dhe me një qasje shumë pragmatike drejt ardhmërisë do të jetë një realitet. Po është mirë që sot në televizion niseni të plasohet si ide dhe të mendohet se a është vërtet diçka që krijoj frumare të re ekonomike. Po ju këtë mund ta shtroni në bashkëpunim me Odën ekonomike të Shqipërisë, keni shtruar ndonjëherë? E kemi biseduar mi po pres dhe dua besoj që zoti Rama do të ketë kohë në agjendën e vet për ta pritur ndonjë delegacion nga Kosova dhe me siguri njëra ndër kërkesat kryesore, nëse te zoti Berisha si kryeministër ka qenë arteria ose rruga e kombit, atëherë pse të mos jetë kjo rruga ose do të dalja evropiane, që besoj do të hasim me kuptim edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe në Serbi, Maqedoni dhe në Maltëzi. Zoti Gërxhali, ju faleminderit që ishit në studion tonë për këtë bashkëbisedim. Ishte kënaqësi, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Të nderuar shikues, këtu e mbyllim këtë edicion. Miru pafshim nesër në të njëjtën kohë.